Rikthehemi në studio me mysafirët Gazmend Haliti, trajner të Kosova, të përfaqësuesja e Kosovës U15 dhe Olti Sveçla. Trajner, mirëmbrëma dhe mirë se erdha. Mirëmbrëma, mirë se u gjej. Olti, mirëmbrëma dhe mirë se erdha. Mirë se u gjej. Trajner, e nisi me ty, ditë më parë përfundoi grumbullimi i Kosovës U15, si shkojnë punët, si shkuan punët dhe sa u punua. Ky ka qenë një grumbullim një ditor, mas të i pushimit të mëror. Po grumbullimet e mahershme, selekcionimet e mahershme kanë filluar qysh nga kampi edukativ nacional në vitin e 7 me radhë, në qershor të vitit e kaluar, me grumbullshën 2002, një kamp shumë i mirë, një kamp që futbolistët e kanë mundësin të vlerësohën, dhe më thonë, një kamp që organizohet nga Federata Futbolit Kosovës për herë të 7, dhe është një kamp që, dhe më thonë, selekcionimi fillon nga klubet, me propozimin e trajnerve dhe pastaj fillojnë domethënë regionet, trajnerat regionali seleksionojnë, fillon domethënë një seleksionim shumë i mirë. Pastaj këtu tet regionet domethënë, 7 regionet dhe regioni i Prishtinës luan me dy ekipe. E kanë mundësinë e një turniri që zhvillohet, turniri dhe aty seleksionohen nga të gjithë trajnerët e përfaqësuesës dhe përzgjedhin 36. Aty kemi bërë një 36, një përzgjedhje ku, do më thonë, ata nuk janë listë përëndimtare. Mirë po, që ato në vitit i përcjellëm, mes tërvitje të shpeshta, me përcjellë gjatë ndeshjeve kampionale, ku e kanë mundësin edhe të tregojnë tërë talentin e tyre. Në programin një vjeqar që e kemi, përpos grumbullimive që kemi të shpeshta, do më thonë që zhvillojna në Kosovë këtu, kemi edhe grumbullime me futbolistët që jetojnë, futbolistët me pasaport kosovare që jetojnë në vendet të ndryshme evropiane, që është një list e gjerë futbolistëve. A ka lojtar nga jashtë, ose që vinë nga jashtë, i përfaqësuar si U15, nga ekipet e jashtëme? Po e kemi një list që kemi seleksionu në tetor të vitit të kaluar në qendrën stërvitore në Grünberg, në një qendër stërvitore ku ushtrojnë përfaqësues të Gjermanisë. E kemi bërë një seleksionim me disa futbollistë, me një grup shumë të mirë të futbollistëve, një grup shumë futbollistë të talentuar që punojnë në kushte shumë të mira dhe që kanë shprehur dëshirën që të përfaqësojnë Kosovën në arenën ndërkombëtare. Kjo grup e futbollistëve është shumë kualitativ, që ka u dëshmuar dhe domethënë pjesëmarrja e Prishtinës në këtë turneu që u zhvillua në Gjermani, dhe krejt ata futbollistë luajnë në klubet e ndryshme gjermane, Schalke, Borussia Dortmund, Stuttgart, dhe klubet që punojnë shumë dhe janë futbolist niveli shumë të lartë. Do me thonë aty ne e bëjmë atë seleksionimin e futbolistë që luajnë jashtë me këta futbolist që luajnë në futbolin e Kosovës. Ka dallim të madhë prej futbolistët që luajnë jashtë dhe ata që luajnë në Kosovë? Po, ka dallim të cilësi? Është dallimi nëse individual. Nëse nuk është dallim, unë mendoj sa i përket talentit nuk është dallim. Dallimi është se një futbollist tash këy ka konkurrent 3 futbollist. Po e marr shembull, 3 futbollist janë të nivelit të domthon Schalke, Hertha Berlin dhe Hamburg. Nivelit më të ndarë. Tash edhe Ulti është në atë konkurrencë. Mirë po. Aty është dallimi se ata punojnë shumë në kushte shumë të mira. Edhe punojnë nga 5 deri në 8 stërvitje mbrana javës. Edhe kushtet, mungesa e kushteve, infrastrukturës është problemi më i madh se sa i përket talentit, por mendoj se këtu ka shumë talenta në Kosovë. Themi pak të Olti Sveçla, futbolist, sulmues i Kosovës U15. Sa i një knaqër me përgaditje dhe me punën që u bë gjatë grumbullimit? Po, të martën ka qenë grumbullimit si përmendëm, edhe unë i mdoa shumë i knaqën. Ne zakonisht duhem grumbullimet shpeshtë me kontorin U15 dhe kjo në ndymën që ta njojë më mirë cilësit e njëri tjetrit dhe të komponohemi më mirë si ekipë. Që shka shku grumbullimi, që ka keni mësu deri me tash? Sa i përket grumbullimet, një gjithmonë së pari stërvisim gjana cilat i përzihet trajnere dhe gjithmonë dami të naqen me ato, nuk ka qenë dhe që. Trajnere pikrisht të këto gjërat, do të thot të stërvitja që zhvillohet, dhjetë që është stërvitje pak më specifike, kjo e grupë moshë, supas, në dhjetë, që ka stërvitjet më shumë? Po gjithës e se këto jetë, të grupë mosha U15 fillon një seleksionim fillestar, më të thejmë ashtu. Këta e kanë një përgaditje në të ardhëm për kampionatë evropiane. Kjo grupë mosha e ka shortin për kampionatë evropiane në dhjetor. Dhe do të ketë, faktikisht kjo kalon në qysh në qërshor, kalon në grupë mosha në 16. Dhe së kampionatën evropian zhvillot në vitin e arshëm, zhvillot.
Po normal, te kjo grumbosh ka rritje, ka ngritje. Nevojitet punë e madhe, pra atë ne edhe i përcjellëm sa po përparojnë këta futbollist në të armë. Nevojitet një kohë pak më e gjatë, po shpresojmë që në Kosovë të përmirësohen kushtet më së pari, presim një investime në infrastrukturë nga... Pikrisht për kushtet, nga, si në kushtet dhe a janë të pakën shumë... për aferta me unën të ndjetësht ose unë një zëtë një shatë ose... Po mendon këtu... Në Kosovë. Po jetë shumë të pështira për gjithë. Shumë... Më duhet me thonë për u 15 shatë. Po, kanë dalim diçka? Mendon në kushtet. Po. Njëjtë është, do më kushtet më gojnë edhe për unë 19, edhe për u 17, edhe për u 15, për të gjitha janë konkretisht për kryeqytet, për Prishtinë, mendoj që nuk ka investime në infrastrukturë fusha ndimse, po mendoj, në regjionet tjera ka pas, këtu është një mungesë e madhe. Shpresojna që në vitet dashme të ketë projekte më konkrete nga kuvendi komunal që të ndimbonë, sepse janë shumë shkollat të futbolit që garojnë në regjionin e Prishtinës, gjitha janë 30, dhe atyre unë uvitet kushte. Do më presëm investime në infrastrukturë që do të ishte shumë i mirëseardhëm për këta tri që të kenë mundësi të tregojnë talentin e tyre me punë. Olde, sa përket kushteve apo keni vështirësi jo? Po tash në punojmë sa kemi kushte edhe në klubin tim, patmirësisht në kushtet janë si në gjithë klubet e tjera, jo shumë mirë, jo atë sa duhet, po gjithsesi çdo lojtar që synon të arrijë diçka duhet punë edhe individualisht, jo vetëm në klub. Sa përket konkurrencës ose sa përket konkurrencës që e keni te Kosova ose te Flamurtari? Po sa përket konkurrencës, konkurrenca është e lartë, dihet pasi që përmendëm më herët të trajnerit që ka talenta shumë Kosovë dhe secili mendon që të arrijat maksimumin nga vedetja. Edhe unë mendoj që do të mundohem që të arrijat maksimumin nga vedetja. Trener, folëm pak për lojtarët jashtë vendit, pasi kjo moshë është mosha ideale për të afruar në përfaqësuese, ka njerës që po vëzhgojnë apo që ju keni vu synimin do kujt jashtë, ose ka ndonjë emër më të veçantë? Nuk kemi kështu specifik. Ka disa që në ndimojnë, mirë po edhe ne i shfrytëzojnë në internetin, i shfrytëzojnë në... Janë tash gjitha mundësi që mi përcjell ata futbolist, i kena në listë, në listën e gjërë i kena shumë futbolist. 30 janë të grumoshës 2002 vetëm Gjermani, pastaj po presëm që ti kemi disa testime dhe në muajnë që shorë në Skandinavi, që ka shumë talent, kanë shprej dëshiren shumë. Janë listë një grupë i futbolistëve shumë premtues për të ardhmen, do të kemi prapë grumbullim në muajnë në prillë, shpresoj në Gjermani prapë, edhe aty do të shohë shumë më afër përgatitjet e tyre, cilat janë shumë nivellet lartë, edhe do të mundohemi që shumë në këtë vetë me në këti viti, ta kemi një listë të futbolistëve, të futbolistëve dherën 50, kështu mendoj, që të hynë në rrethin e ngushtë në seleksionimin sa më të mirë për kualifikimet për Evropianin e arsh. Por përfaqësuesi U15 nuk ka njerëz specifik që merren vetëm me çështje të mbikëqyrjes lojtarëve jashtë, të lojtarëve kosovarë. E kena është një që në ndimban, në më thonën, dhe i përcjell në njëftan, mirë po e naj i shfrytëzojnë a vetë këto mënyrën me internet, në klube, gjithdo klube ka website-in e vetë, dhe kena mundësin që mi përcjellën këta futbolist, vetë fakti që luin në klube të më dhadë, dëshmë që janë futbolist që premtojnë shumë. Ndrojnë pak tim, po dalim para pak ditësh, Afri Muqiqi, ju quajti jo profesionist, juve dhe disa trajnerve që kam punuar me Agim Zejkën, pëse ndodhi kjo? Afri Muqiqi nuk e di, ka qenë të vozit për siguri. Afrimi ka qenë iftuar në arenë më heret për të përbalur, por e ka neglizhuar. Kësha pas që me Afrimi tjetë prezent këto, edhe ma mishë me full direkt. Aje ka full ato, nuk e di që ka full, në afekt, apo jo nëse ti fletë për gazmentalitin, trenerin ma suksesur në Prishtinë, atëherë unë mendoj që nuk është e drejtë. A jeni shpallur, apo? Jem shpallur me rezultate, me talenta që këmë punu, e din gjithë, do më thonë. Edhe nuk mërët me mohu Afri Muqiqi që unë kom qenë treneri maj sukseshëm, treneri i kualifikum që kom përqilë ma shumë të seminare ndërkomtare, që kom qenë edhe Agim Zejkën, do me thonë, du të më nga falenderu që kena punu në me Agim Zejkën. Kena një punë shumë e mirë kjo pëshijet, ka kalu të qëta grupe të zinjërorët Prishtinës, edhe ka pas një panknaqësi me Prishtinën të grupë mosha u 17. Edhe aty ka qenë rej problemi,
ku ai ka qenë injoruar në një farë forme, nuk i kanë ofruar kontrollë, ka kaluar te Keko. Po. Aty kur e kanë injoruar, domethënë e ka liruar drejtori. Drejtori Sokol Krasniqi e ka firmos kalimin e tina. Pa na pyet fare as drejtorin Besnikollarin, as trenerin Kushtrimonishi e as mua. Domethënë drejtori Sokol Krasniqi në atë rast i ka shënuar një autogol vetit. Unë mendoj ashtu. Do thot nuk është respektuar zinxhiri. Jo, nuk është respektuar. Nuk i kanë nuk na kanë pyet as drejtorin as trenerat Kushtrimurishin as Gazmet Halit. Kjo ka qenë. Mas 6 muaj e ka pas prap një mundësi Prishtina me firmos kontrat me Agim Zekën. Sami Sermaja e ka sjell Prishtinë, ashtu thot. Edhe ju ka ofruar mundësia prap Prishtinës, e ka pas një penalti, muina më thon. Një penalti që sipas printit tina ka qenë te zyrët e klubit dhe Afrim Muçiçi ka qenë ai që i ka e ka njoftuar që nuk mund të firmos kontrat me Prishtinë. Domethënë një penalti e ka pas. Edhe po mendoj që apo se ka ndodhur kjo, pse beson se ka ndodhur kjo. Nuk e di. Ka interesa personale ose diçka tjetër? Jo, ka interesa, po nuk e di, ajo dashmë na pyet neve. U dashmë pyet ekspertat e futbollit, Afrim Muçiçi. Edhe na kishëm treguar që ti duhet me firmos me Adjal. S'na kanë pyet. Edhe ka ardhur deri te largimi i një futbollisti shumë të talentuar, një futbollisti me vlerë shumë të madhe. Në të ardhmen ky do të jetë një futbollist që do të kalojë në një klub të madh evropian. Unë mendoj me një punë. Ka një kur talenta të tjerë nga Prishtina ose nga klubet e tjera kështu. Ka një shumë talenta, janë shumë talenta që po vjen shumë keq mua që nuk ka qenë faji trenera, nuk mendoj vetëm te Prishtina, po për pak kushte, për shkak duhet më dhon më shumë hapësirë, mendoj në lojtarëve të rinj duhet më dhon më shumë hapësirë me lut në ekipin e parë dhe më kriju si futbollist që në të ardhmen klubet do ta kenë mundësinë e përfitime materiale sepse do po investojnë. Gazmen, faleminderit shumë që ishte në studion e Arenës. Faleminderit. Ulti, faleminderit shumë. Faleminderit.